emrat huazuar nga Turqia kanë birë si kërpudha në gjithë territorin shqiptar, kanë shëmtuar bukurinë e racës tonë, të djembe dhe vajzave. Emrat aziatik si kur të sjellin pleqerin para kohe. Mënyre e tyre e jetes ka bërë vend mes nesh, edhe ende i takojmë gjurëm të asaj prapambetje shekullore. Plag, shumë plag të hapura prej tyre kullojnë gjakë, dhe zbesoj se do gjenë shërim do njëherë. Zotronim 98.000 km katror dhe sot kanë betur për ne një katër të ati teritori. Perandoria Osmane knaqi interesat e fqinjve tanë, të tjera prona u ajepte si shpërblim vezirve dhe pashalarve që kishin lidhur kryet me qalmën Osmane dhe derdhin gjak për flamurin e islamit. Erbëria kishte mbetur si një mall pa zot. Devoçmëria për të shërbyer të huajve e kryesisht më të fortëve është një dukuri interesante jona. Duhet ta kishe emrin Abdurrahman, Ali, Dervish, Sulejman, Mexhit, Haki, Ahmed, Abedin, Kerim apo Bilal. Ndryshe s'pranoheshen shkollat e janiqerve, smerje do të grada dhe ofitje. Do ju rrëfej një histori interesante, do shte e rallë, mos u çuditni. Mendoni një qast, a mund të ndodhë kja armiku t'i ngrej përmendore armiku ti? Ja që ka ndodhur. Dhe kjo përmendore i kushtohet një shqiptari nga Pekini, është Abdurrahman Abdi Pasha. Po si ndodhi dhe kush e ngriti këtë përmendore? Pikërisht këtu qëndron misteri kësa historie. Abdurrahman ishte komandant i ushtrisë Osmane në Hungari. Në vendin ku vra Abdurrahman Pasha, në Budakasle, është ngritur përmendorja me i dedikim të veçantë dhe impresionues. Do ju sjell fjalë të gdhendura në pllakën e Mermerit. Guvernatori fundit të pushtimit 125 vjeçar të Budas, Abdurrahman Abdi Arnaut Pasha, ra në këtë vend më 2 shtator 1686, kur ishte 70 vjeç. Ai ishte një armik hero, u pret në paqe. Memoriali u ngrit 3 shekuj vonë, në vitin 1932, nga një familjar i ndjeshëm. Pasardhës i një ushtari të ushtrisë qlirimtare hungareze, që kishte rënë në këtë betejë më 2 shtator 1686, po atë ditë që kishte rënë edhe pashaj me ordinë shqiptare. Me siguri, kanë dhënë pëlqimin e tyre historianët dhe administratorët e qytetit. Po përse? Si duket, lufta ka qenë ashpër, dhe kur lufton me një armik të fuqishëm, kësisoj lartëson sakrificën tënde dhe ndoron i jetë të humbura njerëzore. Më shumë se sa histori hungareze, me intereson pashaj shqiptar. Kush ishte ky njeri dhe si mbriti në postin e pashaj? Abdurrahman Pasha lindi në vitin 1616 në një fshat të Pekinit. U arsimuan me dresen e këtij qyteti dhe në pas vazhdoi studimet e larta ushtarake në Stamboll. U edukua dhe u stërvit në repartin e janiqerve. Në maj të vitit 1669 mori titullin aga, do të thënë komandant i janiqerve dhe u dërgua në betejë. Konkretisht në ishullin e Kretës, në ekspeditën ushtarake drejtuar nga Fazil Ahmed Pasha, luftë e cila kishte filluar para 100 vjetësh, tregoi aftësi komanduese dhe trimëri të veçantë. Betejë tjetër që vuri mendukjet cilësitë e tij komanduese ishte pjesëmarrja në vitin 1672, në ekspeditën ushtarake drejtuar nga Mehmet i IV. Vlerësimin e bëri vetë sultani, i dha titullin pasha dhe i dhuroi dy kuaj. Ky ishte vetëm fillimi i karrierës tij. Bie në sytë sultanit dhe vezirit matë në veprimet tjera luftarake. Për meritat veçanta u emrua në postet larta në shërbim të perandorisë. Në vitin 1674 fitoi postin e guvernatorit Bagdatit dhe 2 vite më vonë u bë guvernatori i Egjiptit. Në vitin 1681 u zgjodh në krye të Belikut të Bosnis. Po në këtë vit nga Bosnia transferohet në Kamenicë, përgjegjës për mbrojtjen e zonës në urdhrat e Ibrahim Pashës. Në vitin 1684 lirohet nga detyra dhe thirret Stamboll. Një vit më vonë, Abdurrahmani u emërua prefekt i Budinit në vend të Ibrahim Pashës. Ai hyri në qytet me 1200 ushtar dhe një vit më vonë u shpall komandant i Beylikut të Budinit. Po atë vit shkoi guvernator në Alepo. Në vitin 1686 u emërua për herë dytë guvernator i Budës në Hungari. Në arkivat osmane, në palatin Topkapi, gjenden disa dokumenta e shkresa dhe shkëmbyera midis tij si komandanti Budinit dhe prorëve të portës lartë për gjendje në këtë rajon. Në vitin 1684 u emërua komandanti i ushtrisë osmane në Hungari. U bë zot duke sunduar territoret e Hungarisë. Gëzonte respekt të madh në popull.
Madje, Budapesht ishte një nga qytetet e perandorisë me status të veçantë, me më shumë demokraci, nëse mund të shprehemi kështu. Ata gëzonin tolerancë më të madhe në Osmanët në krahasim me Habsburgët. Kronikat Osmane përmendin punën e mrekullueshme administrative dhe qeverise të Abdurrahman Pashës në Hungari, sidomos në Budapest, ku kishte popullsi nga të gjitha kombësirë, musliman turk, krishter evropian, shifut dhe pakica tjera të popujve të Ballkanit. A i kujdesej sidomos për popullsin krishtere, dhe edhe te varrët e tyre, gjatë ndërtimit dhe rikonstruktimit të kështjellës tregon të sjelljen e tij të mëshirshme dhe bujare të ajustallarëve dhe punëtorëve. A i kishte gjetur një gjutë përbashkët me popullsin vendas, duke krijuar një periudhë mirë kuptimitar. Por pikërisht në këtë kohë vjen edhe rreziku për Turqin. Në vitin 1685, nga frika e kërcënimit osman, u krijua lidhja e shenjtë. Lidhja u ngrit me mision për të larguar Turqit nga Hungaria, e cila sundohej prej tyre që prej 125 vjet, me iniciativën dhe mbështetjen financiare të Papa Inocentit të 11, perandori i shenjtë Romak, mbreti i Polonisë dhe Republikë e Venedikut dërguan 80.000 trupa në Budapest. Ushtria ishte e përbërë nga Sakson, Bavarez, nga Brandeburg, Suedez, Holandez, Spanjol dhe një numër më të vogël italianësh, anglez, francez dhe gjerman. Ata mbështeteshin edhe nga 15.000 hungarez. Ushtrit ishin të udhëhequra nga ushtarakët më të shquar të kohës në Evropë. Betejë e Budapestit ishte ndër më të përgjakshmet në histori. Aty u përplasën perandorit më të mëdha të kohës. Pashai 70 vjeçar u vra në vijin e parë të frontit në dyshtator të vitit 1686. Trupat e perandorit të Habsburgëve shkelën në muret berior të qytetit pikërisht në këtë ditë, duke i dhënë fund pushtimit 125 vjeçar të Budapestit. Por Abdurrahman Pasha nuk ishte vetëm një luftar dhe administrator i zotit që bëri histori, ai ishte edhe njëri i ndjeshëm, human dhe fetar i përkushtuar. Thuhet se kudo i shkoi u kujdes për institucionet fetare, duke i rindërtuar dhe përsosur ato, si në Bosnjë, në Bagdad, në Bud, Egjipt. Abdurrahman Pasha ndjente detyrime ndaj vendindjes tij. Thuhet se në vitin 1666 ndërtoi xhamin e Pekinit, një ndër më të bukurat për kohën. Ndërtoi një hamam, 7 kroje, hane, dyqane, ura, si dhe laba këfe disa prona në Pekin. Betejë e përgjakshme e Budës gjatë 78 ditë, në kalane muluar nga flakët dhe rrëfinat e saj. Buda konsiderohej si qeles Istanbulit dhe njëkohësisht i perandorisë, për të hapur dyert e Evropës. Ndaj dhe aty viheshin administratorë dhe komandantët më të zot të perandorisë, siç ishte edhe Abdurrahman Pasha. Për 125 vjetësh Buda ishte në sundimin turk, ku banonin turq, ballkanas, gjerman dhe hebrej. Abdurrahman Pasha me të ardhur aty së pari u kujdes për përfundimin e fortesës, për cilën mori inxhinierët më të mirë të Stambollit, me qëllim që sulmi i ardhshëm që mos ta gjente pa përgatitur. Por nuk vazhdoi shumë, dhe më 17 qershor të vitit 1686 rrethohet nga ushtria parë evropiane e bashkuar, me përbërje të cilës kishte gjerman, francez, italian, polak, austriak dhe shumë kurçk hungarez. Kjo ushtri ishte përbërë prej 90.000 forcash, të gjitha me armë edhe të specializuar. Pashai kishte brenda kështjellës jo më shumë se 10.000 forca. Pavarësisht se ishin 10 herë në pak numër, ata arritën t'i shkaktojnë dëmë dhe humbje të mëdha armiku, duke qëndruar me trimëri dhe heroizm që i habiti vërtet armiqt e tyre. Pas 3 ditësh muret e kalas u rrëzuan, qyteti u doq, gratë turke u vunë në ndihmë të ushtarëve tyre. Më 22 korrik të vitit 1686, një gjylle e hedhur me top goditi një depot municioneve ushtarake. Ka shpërthimi i barutit humbën jetën mbi 1500 ushtar. Pas kësaj fatkeqësie të madhe Abdurrahman Pashës ju përsërit kërkesa për dorëzim, por ai refuzoi si gjithmonë të dorëzohej. Pas thirrjes për ndihmë pashait ju dërguan një forcë së madhe në krye Sulejman Pashën, por ajo u thye në Beograd. Më pas u bë edhe një tentativë tjetër me 7.000 ushtarë për të ardhur në ndihmë pashait, por edhe kjo u thye nga forcat e kryqëtarëve evropian. Në 29 gusht me urdhër të Sultan Sulejmanit nga anë e turqëve organizohet një kundërshtim i fuqishëm, i mirë menduar dhe i organizuar deri në ushtarin e fundit për të përballuar kryqëtarët, por fatkeqësisht kundërsulmi nuk përfundoi suksesin. Sipas dorëshkrimeve dhe kronikave të kohës, të cilat nuk mungojnë për këtë ngjarje, ushtari i parë krishterë që arriti të grinte flamurin e Aleancës Evropiane ishte Davidi, ndoshta me origjinë hebreje. Ushtarët e Abdurrahman Pashës u dorëzuan vetëm pas rënies dëshmorë të tij, në dy shtator 1686.
Vete e Budës është përjetuar në disa vepra historike dhe artistike botërore, me libra, me filma, në drama, në piktura, ku protagonisti kryesor është pashaj plak legendar me flokët e bardhë të mbështjella me turban. Në gjitha këto vepra përsëriten fjalët e tij historike të thënë në momentin e fundit. Nëse unë nuk arrita të mbroj dot kalane Budës që më la amanet pasha im, nuk kam më kuptim për jetën time. Ajo që ka është e drejt, është që bashkë me rënjën e kalas të bie dhe unë dëshmor. Edhe kështu në gjithë shpatën dhe bashkë me një grush komandantës dhe ushtarës, që i kishin mbetur turën për parat drejt vdekjes, për të mbetur martir dhe heronjë shekullor. Pas rënjës qytetit, kryqtarët dogjin dhe plaçkit të shumë vende, vran dhe persekutuan banorët e gjitha moshave dhe gjinive. Trupi i Abdurrahman Pashës, i mbuluar nga gjaku, u la në shesh për disa ditë, pastaj u varros nga disa ushtarë. Vendi ku u vra u ruaj dhe u rrethua. Deri sa 245 vjet më vonë, në këtë vend u ngrit nga vet armiku përmendorja. Kjo është edhe sot, kushtuar armikut hero, me dedikimin ai domethënës, guvernatori fundit i pushtimit 145 vjeçar të Budas, Abdurrahman Abdi Arnaut Pasha, ra në këtë vend në 2 shtator 1686, kur ishte 70 vjeç. Ai ishte një armik hero, u pret në paqe. Faleminderit.